Era Istrefin dhe Don Xhonin janë kapur mat nga fansat në aeroport, teksa duket se janë nisur në një udhëtim së bashku. Artistët shihen shumë afër me njëri tjetrin, madje shihet se Don Xhonin ka vendosur duart në belin e Erës, ndërsa në foton tjetër është Era që e përkëdhet Don Xhonin. Nuk dihet nëse dysha po niset për një bashkëpunim muzikor, apo mes tyre ka lindur diçka. Nuk na bëhet gjë tjetër veç se të presim.